Po ta shohim në aspektin kështu të përgjithshëm politik, 21 janari është një ngjarje e cila normalisht ka pasoja negative në çfarë këndvështrimi, sepse normalisht po të hapësh zjarr ndaj protestuesve kur nuk është nevojshme, kur ka disa caqe dhe disa korniza, për shembull, që një protestuesit mund sulmojnë me armë të tjera dhe janë detyruar organet përkatëse që të mbrojnë institucionet shëtërore. Por në rastin konkret, ajo 21 janari që ndodhi, kuptohet ishte vrasja e personave cilin dhe nuk ishin të vënë të involvun fare në atë konfliktin e frontit par, linjës par, për baljes me policinë. Qatë do të thotë që kjo, kuptohet, duhet marrë dhe analizu me seriozitet, sepse dëmton rënd institucionin e protestës. Kur them institucionin, them sepse ajo është, ka një bashkësi rregullash dhe është një element shumë i rëndësishëm në shoqëri protesta, dhe mjet shumë i rëndësishëm në demokraci. Kështu që po ta vrasësh këtë dhe po ta dëmtosh këtë institucion, po e them në thojza, ti bën një dëm të madh, i bën një dëm të madh në përgjithësi gjithë shoqërisë. Kështu që pra punë kjo duhet marrë me seriozitet. E dyta, për sa i përket faktit të përgjegjësive që dalin gjithmonë aty, ka njerëz dhe kompetenca të përcaktuara. Ka edhe e varës dhe e pror të drejtë për drejtë. Për ta zbardhat çështje, kuptohet, duhet të referohesh gjithë zhvillimeve dhe fakteve konkrete se si ka ndodhur. Sepse ku lind gjithë konflikti? Konflikti lind në momentin që dikush ka gjujt me armë. Dhe ka gjujt me armë në mënyrë kaotike, sepse plumbat aty e kanë kapë në rekoshet dhe kanë vrarë 3-4 persona. Atër ka pas urdhën apo nuk ka pas urdhën? Rikoshet apo mund të ketë patur edhe gjuajtje direkt?